pasi u ndalua nga Interpoli me kërkesë të SPAK-i Ndrita Ullau, ish antar i bandës së Durrësit, ka dalë ditën e sotme përpara gjykatës themelore të Prizrenit për t'u njohur me masën e sigurisë. Sipas burimeve zyrtare nga autoritetet kosovare, ai është ndaluar si i dyshuar për vrasje, armbajtje pa leje dhe grup të strukturuar kriminal. Prokuroria ka kërkuar burg me afat 40 ditë për qëllime ekstradimi, kërkesë që është miratuar nga gjykata. Ullau u lirua nga gjykata e lartë në vitin 2017, ndërsa më parë ishte ulur dënimi nga burgimi përjetshëm në 25 vite.